Po, kjo gjë mund të përdoret edhe për zhurmën në vesh. Okay. Pasi, me të vërtet, kjo otitis media virale ose bakteriale ka lidhje me viruset, as që diskutohet të cilat hyn nga hunda dhe kalojnë dhe përtojnë tek veshi i mesën, dhe që janë të, më të theksuara ose të, të tërshquara në këtë periudhën që ka shumë viroza, që qarkullojnë virozat, atëhere, kjo është e pranueshme që mund t'i ndodhi çdo fëmijë në shtëpi ose në çdo 4-5 veta njërit mund t'i shfaqet edhe kjo patologji. Po edhe për shkak të sekrecioneve të shtuara në faza të ndryshme, sigurisht, po, blokimet... po muku si që zbret nga hundët e kështu, pra ato mund të na fluturojnë dhe na harrin tek veshi i mesit.